Ko, Lajçak, çfarë shprehu ditën e sotme? Është një takim në kuadër, në kornizë të dialogut Kosovë-Serbi, apo i çfarë do lloji tjetër? Se kjo është shumë e rëndësishme. Tani, është pa mundur i lirë të konsiderojnë se ky takim ka qenë jashtë procesit dhe dialogut, sepse në fund të ditës duhet nisur nga diçka shumë bazike, pra çfarë është puna dhe detyra e Zotit Lajçak. Pra, Zotit Lajçak ka detyre në ndërmjetësuesit në dialogun Kosovë-Sërbi. E para, e dyta, duhet të kemë parasysh edhe deklarimin e zëdhënësës Bashkimit Evropian, e cila e ka konsideruar si takim në kuadër të dialogut. Dhe po ashtu edhe deklarimin e mëhershëm të Bashkimit Evropian se kjo çështje duhet të zgjidhet në kuadër të dialogut. Dhe sado që neve mund mos na pëlqejë dhe do të ishte shumë e mirëpritur me të vërtetë që një çështje e tillë kas teknike, ndoshta edhe mund të them lirisht e parëndësishme, nuk të duaj fare të shkonte deri tek takimin në Bruksel, megjithatë tani ka anën e situatë ku ti nuk mund të ikësh kësaj. Dhe prandaj po them, pavarësisht se çfarë mund themi ne ose çfarë duam themi, duke fillu që nga deklarimet, po dhe nga formati që është mbajt kjo takim, ashtu si çdo takim tjetër ndërmjet Kosovës-Serbisë për dialogun, atëre del se edhe kjo çështje që do duhej me të vërtetë ishte çështje e brendshme e Kosovës, të zgjidhej brenda Kosovës dhe mos kishte nevojë fare që të bëj tema as në Këshillin e Sigurimit as në Bruksel, ajo ka ndodhur dhe tashmë po trajtohet në kuadër të dialogut Prishtinë-Beograd. Pavarësisht prapo them se do duhet të ishte thjesht një çështje që do duhet zgjidhej brenda territorit të Kosovës, pa pasur ndoshta nevojë involvimin as të Brukselit deri diku po as më tepër të Serbisë. Sikur të ishte një takim i dosidoshëm, normalisht në atë takim nuk do duhet të ishte Petković, po ndoshta do duhet të ishte vetëm homologu i Zotit Ismaili, pra guvernatori i Bankës së Serbisë. Në këtë rast atëherë ndoshta edhe mund ta konsiderojmë një dialog, një takim i zakonshëm ku thjesht takohen dhe flasin për gjetur modalitete se si të kalohet ky problem. Po në rastin tillë, dhe duke pas parasysh se Zoti Petković përsëri e ka shfrytzuar rastin që bëi edhe deklarata politike, bile të hedh akuza tek Zoti Kurti se gjithë kjo po ndodh se ata duan të ikun a themelimit të asociacionit, del se gjithçka realisht edhe nga vetë Bashkimi Evropian po trajtohet në kuadër të dialogu.